Monika. Ta përfshim edhe mësuese Monikën. Mirëmëngjes edhe një herë, na tregon pak për situatën atje, se ka ndryshuar kohët e fundit. Mirëmëngjes të gjithëve. Kjo problematikë, e cila lidhet me zhvillimin e arsimit në rrethën tonë, është shumë e dukshme dhe konsideron se çdo vit numri i nxënësve në fillim të vitit shkollor është më i ulët se ai i mëparshmi. Unë kam 15 vite që jam pjesë e stafit pedagogjik të gjimnazit Asim Bukshi dhe vitin e parë ishin 7 matura. Po. Ndërsa këtë vit ne përcollëm 4 dhe në klasë të 10 u regjistruan vetëm 3 klasa të 10-ta. Duke pas pra jo vetëm numrin, por edhe numrin brenda klasave. Po. Atëherë. Cilat janë arsyet se për shkakun gjëja që çfarë më bëri më shumë përshtypje Monika që më habiti është 7 matura, pra 7 grupe që kanë ardhur, 7 grupe që kanë ardhur vitin e parë. Pastaj kanë përfunduar në 3 dhe në fund fare përfundojnë me 4 dhe në fund fare përfundojnë me 3. Janë lëvizje shumë të mëdha se nëse një klasë ka diku tek 30 nxënës, i bie që të ketë gati 120 nxënës të cilët nuk e ndjekin më. Jo. Po flas për harkun kohor brenda 15 viteve në kohën në cilën jam pjesë e gjimnazit asim. Qartë, qartë, e kuptova. Vitin e kaluar kemi përcjell 4 matura dhe këtë vit mezi u bën 3 klasa të dieta. Qartë, qartë. Shkaqe sigurisht tashmë edhe janë të njohura, nuk kam shumë statistika, por nga përvoja dhe përditshmëria, meqense jetoj në këtë realitet, kuptoj se ky problem prek gjitha familjet tropojane, të cilat po them pak a shumë se cila ka persona të larguar jashtë vendit dhe natyrisht të përfshin edhe fëmijët, dhe që faktikisht vazhdon akoma po proces. Monika, largohen jashtë vendit apo vazhdon ky trendi që vin në Tiranë? Ose si ka ndryshuar? Po, ka ndryshuar me kohën, edhe ndoshta me mendesinë. Pas viteve 90 ka qenë shkaku kryesor largimi familjeve duke migruar brenda vendit. Po. Dhe këto vitet e fundit, largimi familjeve, jo vetëm nxënësve, por i familjeve, se jo vetëm po themi nxënësve tanë, në rrugën e adoleshencës, drejt vendeve tjera. Shkojnë jashtë vendit. Cilat zona, po, cilat zona në mund themi në Berancur, ose në zone Tropojës, ose fshatra janë problematike që fëmijët i kanë largë shkollat, e se kesi informacion? Që duhet të udhtojnë shumë me këmbë. Po, zonat të cilat janë në rrethinat e qytetit, do të thotë që janë larg qendrës urbane, por që e kanë zgjidhur privatisht transportin duke paguar familjet persona që me furgona i lënë deri tek shkollat. Monika, po këtë ndihet, ja, Riger, do kalojmë direkt, po ta kuptojmë vetëm pak pjesën e Berancurit. Ndihet për shembull një lloj fanatizmi tek vajzat ende edhe sot? E ndjen, pra mos të shkojnë në shkollë sepse për çështjet fanatike në shoqëri patriarkale jetojnë, mentaliteti. Unë mendoj se ky stereotip me kalimin e kohës ka rënë. Mentaliteti dhe mendësia e qytetarëve, e banorëve të rrethit të Tropojës ka ndryshuar me kalimin e kohës në kuptimin e mirë dhe pozitiv. Nuk mendoj se është ky problem sot në rrethin tonë për ndarë digjinit, për t'i shkolluar ato. Okay. Si cila familje është si detyrë dhe nevoj, arsimimin e fëmijëve të tyre, po janë kushte dhe rrethanat sociale, ekonomike, të cilat kanë bërë të mundur që mos realizohet ky proces.